Falenderoj sir për se jeni përgjigjësh thirrjes tonë në këtë konferencë shtypit. Më anë kësaj konference ne do të njoftojmë për arritjen e akordit, siç është njoftuar paraprakisht me drejtorin sportiv të ri të klubit tonë, Vllaznia, Matko Diamanti. Ky finalizim erdhi si rrjedhje një bashkëpunimi që kemi bërë me klubin Rijeka të Kroacisë, një bashkëpunim, një binjakzim që është bërë gjithmonë me qëllimin e mirë për të asistu eksperiencën e tyre për të ndohë me ne dhe ishte dhe propozimi tyre i cilin pasi ndëgjumë dhe planin konkret që ka Matkoja për klubin tonë dhe objektivat e reja që kemi vitin tjetër arritje me këtë akord. Unë jam optimist si vitin tjetër Vllaznia do të ketë një komplet një rezultate të reja dhe do të ketë një objektiv të ri, të cilin e kemi prezantuar që bëhet fjalë për të kapur një nga kupat e Evropës. Uroj dhe shpresoj që do të jetë fillim i mirë për gjithë ne dhe vendimin e Zotit do t'ja dalim në mënyrë më të mirë. Përshëndetje gjithve, ca nga juve e njoh, ca nga tjera që nuk me njohin, domen, çdo ditë do jemi, apo një herë në javë, minimum do jemi bashkë. Besoj e para me juve do kam shumë korekt, pse edhe pa juve, klubi Vllaznia nuk është klubi i madh. Pa gazetarët ne nuk jetojmë dot. Edhe faleminderit që keni ardhur gjithu. Dyta, e di ku kam ardhur, e di shumë mirë, pse me to 3 ditë që jam në Shkodër, mi ka rrotullu jetë për 360 gradë. Është e ndjem peshën të klubit madh, por absolutisht jam gati do ndihmoj klubin në një manor që ai di unë. Kam ardhur nga propozimi klubit Rijekës këtu, nuk kam ardhur me një klan shqiptar që ishte brapa me edhe me ke vendos ke Vllaznia. Kam ardhur për një qëllim sportiv, edhe do jep maksimumin tim, do provojmë objektivat të klubit, finalizojmë në fund të sezonit. Bashkëpunimin me Rijekën nuk kemi finalizuar për një arsye se personi me kush është kontakt në Rijeka, Zvens, direktori sportiv, ka një problem familjar edhe isha në Kroaci, por nuk e mbylla dot. Po shpresojmë ne vazhdim do jetë një bashkëpunim cilësor, ku kemi mundësi do shohim si funksionon një klub, edhe klub që është do vi dalë në Kupat e Europës. Besoj do kemi një eksperiencë me ata, unë jam tu në mes edhe do provojmë, do bëjmë një punë si duhet. Zoti Diamati, shpesh herë Vllaznia nuk ngritet fshira, siç është ky italianishin, pra sa do kaloj mbietesën, ka gjetë në tojë zahtive të tila, një gëzime me klubet mëlaja, turke, apo arabe, apo edhe tjera, europiane, në gjithë këtë vitën. Në fakt, ku do të konsistoj kryesisht, konkretisht ky bashkëpunim apo binjakzim në Rijekën, apo thjesht është gjetur emri një klubi mal për të bërë pak ujë për momentin dhe për të harruar gjithçka që ndodhi. Okej, un nuk jam propozuar nga asnjë, kam shpjeguar edhe një herë. Nuk jam propozuar nga asnjë klubi, asnjë klan i shqiptar që arri brapa me apo nuk e di. Jo, po flas për planin konkret të binjakzimit me Rijekën. Ku do të konsistojë? Si kanë shpjeguar përpara, si kanë deri tash këto binjakzime kanë dështuar. E kuptoj. E kuptoj. Është gjetur një emër thjesht për të bërë bujë dhe ka dështuar pastaj. E kuptoj. Çfarë do të jetë ndryshe kësaj herë? Unë do provoj të finalizoj të dilin. Unë isha vetë atje, e fola me zyrën Rijekës, edhe provova të bëjë të mabe. Të shi, nga direktori sportiv Rijekës ka shku ke bordi Rijekës. Të shi, po presim përgjigjen nga bordi Rijekës, si ata janë me një bashkëpunim, por brënda kontratës duan do ndryshojë të sa gjonë. Shtu ka ndodhë probleme me to personin kush ishte për finalizimi të marveshjen,
po ka ndodhur një problem familjar. Po vetëm për to nuk kemi mbyllur, se isha dy javë në Kroaci, punova vetëm për këto punë. Dhe një pyetje tjetër nëse mundem. E dispononi licencën e për ushtruar funksionin e drejtorisë sportive? Unë çka kam informacionet nga federata me UEFA Pro, çka kam baru pjesën shkollimit, e mbyllën edhe pozicionin drejtor sportiv. Por në fund fare, në fund vitit është prapë nga federata organizuar për drejtor teknik kursin, që nuk shof arsye pse nuk do shkoj atje se mi duhet. Por me licencën UEFA Pro, që kam informacion nga federata, e mbyllë edhe vendin post drejtor sportiv. Do qëndroni në Shkodër apo larg Shkodrës, sepse drejtori më parshëm do thuaj se nuk ardhur fare. Un jeni edhe ju një huaj. Klubi mi ka gjetur apartament, un ka 4 ditë që jetoj në Shkodër. Ndroll, por duhet të falenderoj ish drejtorin sportiv Engin Firat, i cili për punën dy vjeçare erdhi në një moment shumë të vështirë, ku ne ishim kategori të parë, dhe me punën e tij, me përkushtimin e tij, mendoj që Vllaznia bëmë një hap pavarësisht vështirësive të organizimit për edicionin e kaluar, ku jemi organizuar për 10 ditë, dhe ecuria jonë besoj që ka qenë deri në tre fazat e para ka qenë korrekte dhe rezultative. Nullja që nulli për arsye të Covidit, ku skuadra jonë në ditë 3 muaj pas të vitje, pas të erdi të njeri Dedja, të cilin edhe atë duhet të falenderoj për punën që ka bë. Tani kemi zgjell një projekt tjetër dhe besoj që kina bërë zgjell në durë me Markun, i uroj suksese dhe klubit do t'jeti angazhum bashkë me sponsorin, do t'jena të angazhum në mbështetjen e Markus dhe në arritjen e objektivave, të cilat të besoj që këtë vit, për vetë mënyrën e organizimit dhe me mbështetjen e sponsorit, do të theksoj, kemi mundësi për bëhë zgjellje edhe më cilësore, edhe të jemi më korrekt në pagesa dhe në çdo gjë. Jo se s'kemi qenë korrekt, po të periudha e vonesave dhe çështet burokratike të cilat në formë njëret edhe në kanë penalizuar në ecurinë tonë. A do të ketë një analizë për sezonin që u mbyll sepse objektivat ishin për Kupën e Evropës pakën në letër, ndërsa skuadra shkoi për mbijetese. Ma dikush përgjegjësinë për të dështim që vazhdon prej vitesh, nuk është atëherë është hera parë në 7-8 vitet e vrumit, ju mund të hapni çdo statistikë, ku Vllaznia arrin e merr 26 pikë edhe pas një lloj ndihme. E dyta, ajo që nulli tek pjesa e Covidit ishte një gjë që ku ne me në vend skuadrat të tjera u stërvitën, ne nuk kemi stërvitur as i ditë. Ikja e trajnerit, normal shumë gjëna që nullin, 5 muaj lojtar pa u pagu, mos kalimi i pasqyrave financiare për rrjedhuj, mos kalimi i fondit, pra u bën shumë arsye që Vllaznia mos shkohet aty ku do. Por Vllaznia është skuadra që ka prodhu këtë vit dhe këtë ne besoj që kemi një bazë, atë kemi diskutuar edhe me drejtuesit e tjetë klubit dhe pa tjetër që do bëjmë analizë dhe marrja e trajnerit shpejt, pra jemi shumë më në kohë se sa vitin e kaluar se na. Okay, kam edhe një pyetje shumë të sinqertë, shpresoj. Po patjetër. Mos më ndikoj si zakonisht mes në shumë njëherë. Jeni pak gjerdos që sponsoreri ju ka skustuar pa në zgjedhjet e qoftë me drejtorin sportiv, po ashtu edhe me trajnerin. Pra e dim gjithë që keni qënë po të se totalisht jashtë bisedimeve edhe vendosjes. Unë nuk jam as i fije gjerdos përsa ku është një punë për të mirën e klubit. Drejtuesit sponsori ka vendosur për këta dy kandidatuar, besoj që është nëna është krejt korrekte sepse është një figurë e njoftur. Me të njërin akoma nuk kemi finalizuar, kështu që në ditë vazhdim kur të finalizojmë edhe me të njërin, besoj që do jemi edhe më bashkëpunës. Nuk ka pjesë xhelozie. Këtu janë të mirëpritur jo vetëm Albani, por kushdo që ka dëshirë me ndihmë Vllaznit
në besoj që jena krejt hapën dhe krejt bashkëpunus, nuk ka arsye që në, është asport në rallë parë, është Shkoda, është Vllaznia, nëse ne vim në tjertë. Cili do tjetë roli juaj në vazhdimësia, po thjesht për të dhe në parë në rolin administratorit? Në besoj që kam lanë prova, që nuk jem vetëm e lanë pagat. Sa për kukull, se natë nuk kam nevoj me lanë këtë pozicion. Për kukull mund të bëjnë dikush tjetër. Jo.